Të dashur teleshikues, përshëndetje. Në një varfëri ekstreme, ka lindur ai që bota e kishte pritur si princ, si shpëtimtar, Jezu Krishti. Asnjë bujtinë, asnjë shtëpi nuk ka gjetur vend për Marinë në orët e fundit të shtatë zënisë së saj. Si vjetë, foshna Jezusi u bashkohet atyre që në këto katër javë po kaloi ditën e natën në një tende, jashtë shtëpisë tyre. U bashkohet atyre që atë natë 26 nëntorit, në pak sekonda, kanë humbur gjithçka, disa edhe vetë jetën e tyre. Në shpellën e Betlehemit, shohim një çift shumë të varfër, që dëgjojnë dënesën e foshnjës se sa po lindur. Atë dënesë që sot bashkohet me dënesën e atyre që para katër javësh në rënoja të ndërtesave të shembura nga tërmeti, kanë zjerë trupin e pajet të të afërmve të tyre. Por, heshtja e natës së lindjes së Jezusit u thien nga engjëjt që zbriten nga qielli, duke kënduar si edhe nga barinjt që shkuan me nxitim drejt shpellës dhe u bashkuan me Marinë e Jozefin. Nata e 26 nëntorit ka qenë një tragedi e madhe, por ka qenë edhe rast që shumë njerëz shqiptar si edhe të huaj të tregonin solidaritetin e tyre me ata që kanë humbur një ose ma shumë persona të vdekur në rënoja, dhe me ata që kanë humbur shtëpin. Ne, si kishë katolike, por jo vetëm ne, jemi duke ndihmuar shumë persona që po vuajnë pasojat të tërmetit. Sot, nga Grashdi, Jezusi fëmijë, i jetur dhe lakuriq, në kujton fjale që ai si e rritur, në tha, pata uri e me datë për të ngrenë, isha ishveshur e me veshet. Do shta shumë për jush, të dashur të leshikues, ndërroni të largoheni nga Shqipëria, por ndërroni ma shumë të kryoni një Shqipëri ma të mirë. Vlerësoni ma shumë gjerat e bukura në këtë vendë, dhe t'i pare të bukura që keni trashguar si popull, dër të cilat sot përmend veçanërisht solidaritetin që tregoni në rast fatkeqësie. Ga Grashdit, o Jezus fëmi, hidhe shikimin të në Shqipërinë, dhe ne, të dashur vëllezër e motra, le të vendosim shpresën tonë në atë që si e rritur, ka dhe në shëndet atje ku nuk kishte shpres për shëndet. Ruaje, o Zotë, Shqipërinë tonë. Të dashur të leshikues, ju uroj për zemërsisht gëzuar Krishtlindjet e gëzuar vitin e rinë.